pavarësisht se ishte nxitësi për mua për themelimin e kësaj aleance, pikërisht zoti Musa Zenelaj, ish kryetari shoqatës. Unë jam i njohur zoti Zenelaj, jo vetëm sepse me dedikimin e tij më nxiti për të themeluar këtë aleancë për burimin e gjakut, por edhe pse përpjekjet e tij të vazhdueshme për të ndihmuar të smurët talasemik dhe për t'ua përmirësuar jetën janë të pasqyra më së miri edhe tek mbesa e tij, Ermela, se sa po është bërë nën dhe ndodhet tu bashkë me voglushin e saj. Aleanca për durimin e gjakut u krijua pikërisht për të ndihmuar fëmijë apo të rinj talasemik si Ermela dhe shumë të tjerë që jo për fat tyre kanë lindur talasemik dhe që kanë nevojë të vazhdueshme për gjak. U krijua për të ndihmuar pacientë të tjerë që kanë nevojë për gjak për shkak të ndryrjeve kirurgjikale, të traumave, të komplikacioneve gjatë lindjes apo për shkak të aksidenteve. U krijua për të nxitur kulturën e durimit gjakut nëpërmjet ndërgjegjësimit dhe sensibilizimit shoqërisor, por edhe për të nxitur vullnetarizmin dhe solidaritetin, duke ju drejtuar kryesisht të rinjve dhe të rejave. Arsyet pse themeluam këtë aleancë janë paq të vlefshme edhe sot, dhe ne do të vazhdojmë akoma më shumë për të përmbushur ato. Disa nga arritjet e këtyre 4 viteve do të theksoja se janë pikërisht ato që dëshmojnë një punë të jashtëzakonshme, benjim benjim dhe përkushtim në rritje të dhurësve vullnetar e të përhershëm të gjakut. Është punuar shumë e mënyrë të vazhdueshme për ndryshuar mentalitetin për durimin e gjakut dhe për të shtuar të rinjt dhe të rejat si dhurues vullnetar të përhershëm. Jam krenar dhe shumë falënderues për mira të rinj e të reja. Disa përfaqësues që janë sot këtu, që janë bashkuar kauzës sonë, duke u bërë dhurues të përhershëm, sidomos në momentet më të vështira dhe më delikate. Është dhënë një ndihmë e jashtëzakonshme nga aleanca, sidomos në momentet më kritike si stina e verës apo situata emergjente e COVID-19. Nga të gjitha institucionet shëndetësore u pranua se vera e vitit 2018, viti kur filloi aktivitetin aleanca, ishte vera e parë pa probleme serioze në mungesë së gjaku. Po ashtu gjatë pandemisë COVID-19, Aleanca dha ndihmë të jashtëzakonshme në furnizim me gjak për fëmijët talasemik.